Shenjat e kiametit, lind fëmia me bishtë të gjatë, mjekët ja coptojnë, shokohen pas ekspertizës që bëjnë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një foshnjë e çuditshme ka lindur me një bishtë të vërtet 12 cm që del nga këmba e tij e majt, i kompletuar me një top të çuditshëm 4 cm të gjerë në fund. Ai ka habitur mjekët në spitalin e fëmijëve në Fortaleza në Brazil. Mjekët kanë kryer një ndërhyrje kirurgjikale për heqjen e bishtit. Lindja dhe operacioni më vonshëm që atëherë janë regjistruar në Journal of Pediatric Surgery Case Reports, i cili tregon foto shokuese të shtojcës dhe shpjegon se si lindi. Duke se ne të gjithë kishim një bisht kur ishim në mitër, por disa javë pas shtatzanis, ai zakonisht ripërthithet në trup. Megjithatë, në raste të tepër të radha, kjo nuk ndodh dhe bishti vazhdon të rritet. Mjekët në Brazil kanë konfirmuar gjithashtu se bishti këtij fëmije nuk përmban kërc ose kock, duke bërë atë një bisht vërtet njerëzor dhe një nga vetëm 40 të dokumentuar ndonjëherë. Fëmija e lindur diku para janarit të këtij viti erdhi në botë 35 javë para kohe, por pa komplikime të mëdha përveç bishtit. Testet para lindjes nuk ishin arritur të kapnin bishtin, por për fat të mirë një skanim me ultratingu i konfirmoi se ai nuk ishte i lidhur me sistemin nervor të fëmijës. Kjo i lejoi kirurgët ta hishtin atë, por ende nuk është e qartë nëse po i shkaktonte dhimbje foshnjës ose nëse prindërit kërkuan që t'i prehej bishti. Analiza e bishtit pasi u coptua zbuloi se topi ishte i përbërë nga yndyrë dhe int lidhës embrional, ndërsa vet bishti ishte thjesht int pa kocka. Raporti revistës arriti në përfundimin se bishti i vërtet i njeriut ishte një anomali rrallë kongenitale dhe pranoi se shkenca prapë arsyes pse disa bishta embrionale nuk ripërthithen nuk është kuptuar plotësisht. Para artësit e majmunëve të njerëzimit mendohet se kanë humbur bishtin e tyre rreth 25 milion vjet më parë, ndoshta për shkak të një mutacioni gjenetik që përmirësoi lëvizshmërinë tonë drejt.